Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Shikues të dashur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takojmë në emisionin ton ku jemi duke vazhduar që të flasim për shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe jemi në vazhdën e atyre që pejgamberi alaihi salatu wasalam kishte treguar se janë nga banorët e xhenetit, e që ne i njohim me emrin të përgëzuarit me xhenet. Rrjedhimisht ata 10 që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një fjali ka përfshi dhe ka treguar që janë nga banorët e xhenetit. Sot jemi me Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu në takim. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, një shok i ndershëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shumë i nderuar me kontributin dhe veprimtarinë e tij në ndihmë ndaj fesë Allahut azza wa jall dhe në përkrahje të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë një njeri që pejgamberi alaihi salatu wasalam është mburr me të. Dhe mburrja Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me të tregon mjaft për pozitën e tij që kishte. Ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qëndruar në xhami dhe rreth tij një numër i konsiderueshëm i shokëve të tij. Dhe hyn Sa'd ibn Abi Waqqas në xhami dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot: "Hadha khali, falyurini imru'un khalahu." Ky është doja im. Le të tregon dikush se a ka ndaj dojë sikur se doja im. Realisht Sa'di nuk ka qenë dojë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por nëna pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Amineja, ka qenë nga fisi i njëjtë me Sa'd ibn Abi Waqqas. E që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dëshiruar që edhe me afru Sa'din, edhe me tregu pozitën e tij, po gjithashtu edhe me tregu një lloj të lidhjes që ka me të nga aspekti ose nga ana e afërsisë nënës, dhe se ai dhe nëna e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë nga i njëjti fes. E që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju rrallëherë ka tregu për Sa'd ibn Abi Waqqasin dhe një farforme e ka promovu do të thot Sa'din dhe ka tregu dashurinë që kishte ndaj Sa'd ibn Abi Waqqasit radhiyallahu anhu arda. Sa'd ibn Abi Waqqas është nga të përgëzuarit me xhenet, është nga ata që kanë pranuar Islamin qysh në ditët e para të shpalljes. Dhe Islami i tij ka ngjall një debat në Mekë të asaj kohe, dhe ngjarja e Islamit i në pika të shkurtra është që ai vetë tregon dhe përshkruan, thotë para se ta pranoj Islamin, 3 ditë para se ta pranoj Islamin, e kam pa një ëndër. E pash një natë të errët që ndriçonte hëna, por hëna nuk i ndriçonte që të gjithë, por i ndriçonte vetëm disa persona. Thotë edhe shkova duke e ndjek dhe duke e pasu dritën e hanës, thotë i gjeta që hëna po e ndriçon një djalë të vogël, një burr të rritur edhe një fëmijë. Thotë edhe kur u afrova e pash domethënë Zeid ibn Harithan dhe e pash Aliun dhe e pash Abu Bekrin. Dhe u habita, thash, pse në mes në krejt kësaj errësire, në mes në këtë këti terri, veç këta është duke i ndryshu hëna. Dhe nuk e kuptova. Tha, pas 3 dite, Abu Bekri, radhiyallahu an, më tha, o Sa'd, pse nuk dëshiron me ndryshu vetën tënde me iman? Pse nuk dëshiron që me ndjek Muhamedit alayhi salatu wasalam? Thot, u ndala dhe një për atyre personave që i kisha pa ëndër ka qenë Abu Bekri. Abu Bekri. Thot edhe i thash, e çka do të me vepru? Më tha, o Sa'd, Muhamedi alayhi salatu wasalam është dërguar si pejgamber për mbar njerëzin. Eja të çaj tek ai dhe takau me të. Ndëgjon nga fjalët e tij, thotë edhe morri Abu Bekri më çaj tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam ma paraqiti Islamin. Mi tregoi mirësitë e Islamit, ma tregoi mëshirën dhe butësinë me të cilën Allah subhanahu ka dërguar dhe u bë musliman. Që do thotë Islami i Sa'd ibn Abi Waqqasit është gjithashtu nga dora e Abu Bekrit radhiyallahu an, apo themi më mirë sebeb ka qenë Abu Bekri radhiyallahu an, dhe
i ka parapri asaj një lloj, do të thotë, inspirimi mbrëmshëm, një frymëzim i mbrëmshëm që si shkak i kësaj kishte parë dha atë ëndër që përmenda pak më lart. Dhe në atë ditën e njëjtë ose në ditët e njëjta e kishte pranuar Islamin Saadi, po gjithashtu Talha dhe Zubejri, gjithashtu Ebu Ubejdeja, gjithashtu Uthmani, që do të thotë këta të parët, muslimanët e parë, e kishin pranuar Islamin në ditët thuajse të parafërta shumë, do të thotë ndoshta brenda javës e kishin pranuar Islamin. Saqë Saad ibn Abi Waqqas për veten e tij thotë se për 7 ditë të tëra kam qenë muslimani më i riu. S'ka pas njëri që ka pranuar Islamin në çato ditë. Thotë bile me dijen tem kam qenë, si me thonë edhe 1/6 e Islamit, 1/7 e Islamit, sepse s'ka pas musliman. Vetëm ata që kishin qenë pranë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që kishte qenë numri shumë i kufizuar. Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu e pranoi Islamin në fillim të do thotë rreth 20-tave i kesh kur e pranoi Islamin. Dhe qysh ka përshkrimi i tij ka qenë një njeri jo i gjatë me trup, ama shumë i fuqishëm në aspektin fizik. Ka qenë një njeri i cili had al-basar, shikimin e ka pas shumë të mprehtë. E ka pas shikimin e mprehtë edhe kur ka shiku afër, por edhe kur ka shiku larg. Ka qenë shumë i shqumë në Mekke. Saad ibn Abi Waqqas me raportin e tij shumë të afërt dhe lidhjen e tij të fuqishme me nënën e tij, Hamnen. Nëna e tij kishte emrin Hamna. Saad ibn Abi Waqqas, qysh nga vëzhlia, u rret nën kujdesin e nënës së tij. Dhe nëna e tij u kujdes që Saadi të mos mbetet veç një djalë i rëndëm, po të jetë i veçantë. Dhe për këtë shkak një farforme e edukante në tipare të burrisë, të trimërisë, të bujarisë, të fisnikrisë, të guximit, të dashurisë për luftë dhe kështu me radhë. Dhe Saadi, edhe pse në shikim të tjerëve kishte qenë njëri, po them kushtimisht i fuqishëm dhe anënte natyra e tij pak nga vrasësia dhe kështu me radhë, megjithatë me nënën e tij ka qenë shumë i butë, shumë i mëshirshëm, shumë i kujdesshëm, bamirës të i mase, kushtimisht po them po. Kur e pranoi Islamin, shkoi tek nëna e tij dhe tha: "O nën, Allahu Azza wa Jall dëshiroj që me ma zgjeru gjoksin dhe me ma udhëzu zemrën në fenë e tij të vetme të pranuar. Dhe ndjeki dhe e vendosa që ta ndjeki Muhamedit alayhi salatu wasalam, rrjedhimisht e lash fenë e baballarëve dhe paraarzëve tonë dhe e mohova të drejtën e Latit dhe Uzzas që ta adhurohen." Nëna e tij Hamneja, e cila ishte në fenë e popullit, e cila ishte në mosbesimin që e kishin me kaset në atë kohë, e mori një mlef dhe një pikëllim dhe mërzi, sepse biri i saj, që shumë e dënte dhe kujdesej për te, po gjithashtu edhe ai ishte shumë i mëshirshëm për te, pse ndroi fenë, edhe pse nuk mbeti në fenë e baballarëve. Dhe tha: "O biri jam, ja ki me lonë këtë fe dhe ki mu këthy në fenë e paraarzëve tu. Ja për ndryshe do të turpërojnë ty banorët e Mekës. Qysh kanë livdu deri më sot se je shumë i mëshirshëm dhe i kujdesshëm për nënën tënde. Une nuk kam me hangër dhe nuk kam me pi e as nuk kam me hy në rhije, kur. Përderisa ti nuk e ndran fenë. E ti nëse nuk e ndran fenë, unë kam me vden këtë gjendje dhe krejt me kasit kanë me folë për ty, kanë me thonë u bo shkak që ta mbyste nënën e ti, u bo shkak që nëna e ti të vuante edhe kështu me radhë. Atëherë, djalim, birim, nëse nuk dëshiran që me të nxi fytyra nga këto fjalë, ndroje fenë dhe këtho në fenë e paraarzëve tu. Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu wa ardhah nuk kish shiju diçka më të ëmbël se sa imanin. Dhe nuk e kish ndje vetën se u liru nga çdo prang e ignorancës vetëm se pasi që e kishte thënë fjalën la ilaha illallah.
dhe nuk e kish kuptu asnjëherë qëllimin e krijimit të tij, përderisa nuk shkoi tek Muhamedi alayhis salam dhe Muhamedi alayhis salam t'ia paraqes atij Islamin. Ai që kish përjetu Saadi në këto ditë ka qenë për te i mundësisë që ta braktiste ai atë ndjen. Dhe kështu është imani, kur e shijon besimtari imanin dhe futet në thellësi dhe në brendësi të zemrës së tij. Ai çdo gjë tjetër pranon që ta braktis, por nuk pranon që ta braktis imanin. Ai heq dorë nga çdo gjë, ama nuk heq dorë nga imani, sepse imani kur përzihet me zemrën, kur gjen vend dhe strehim aty, kur kënaqet me te besimtari, ai flijon çdo gjë, ama nuk e flijon imanin. Por këtë nuk e kuptojnë vetëm sa ata që e përjetojnë, sepse imani ka një realitet. Imani ka hakika, realitet, që edhe futet në trupin e njerijut, edhe rritet dhe zhvillohet dhe shtohet, dhe paksohet, po gjithashtu edhe ka shije. Ka shije dhe ka ta'mel iman, ka shiju ëmbëlsinë e imanit, ai që është i kënaqur me Allahun dhe me Islamin dhe me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si pejgamber. Kështu që Saad ibn Abi Waqqasi kërcënimin nuk e mori fare seriozisht, sepse ai kish kuptuar se feja e Allahut është dhuntia më e madhe. Udhëzimi është që nuk ka çmim, nuk ka mundësi që të paguhet udhëzimi me asgjë. Dhe sprova që ti ta dëshmosh se sa je besnik dhe sa je i sinqert në ndjekjen e kësaj feje, është që të dashurit e tu të kundërshtojnë e ti jep përparësi imanit dhe dashurisë ndaj Allahut azza wa jalla ndaj atyre që i dën, dhe lidhja jote me ta është lidhje miqësie, dashurie, familje, apo Allah këto e përmend në shumë vende në Kur'an, qoftë në surën Tauba, apo në fund të surës Mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yu'adduna man hadda Allah wa rasulahu, walau kanu aba'ahum aw abna'uhum aw ikhanuhum, deri në fund të ajeteve. Që Allah thotë nuk kime gjetë një popull që e beson Allahun dhe ditën e fundit, e beson Allahun dhe ditën e gjykimit, e beson Allahun dhe e beson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e që kjetë një lloj lojaliteti me ata që luftojnë Allahun dhe armiqsojnë ata. Nuk e këshyrin se kush është ai tjetri, a është baba, është bira, është vëlla, është nëna, është motër, sepse imani bën ndryshime. Kur ti e don Allahun azza wa jall, s'mundesh edhe të njëjtën kohë mja aprovu besimin atyre që urrejnë Allahun dhe ofendojnë atë, apo i bëjnë atij ortak. Por këtë Saad ibn Abi Waqqasi shikoi nënën e tij me një shikim dhëmshurie, por me bindje dhe me stabilitet, ju drejtu dhe i tha: ja o nëna ime dashur, ti e din se asnjëherë deri më tash s'ta kom kthy fjalë. Asnjëherë deri më tash dëshirën tonë nuk e kam anashkalu. Asnjëherë deri më tash nuk është tregu dikush në Mekke më i kujdesshëm për nënën e tij se sa unë. Jo një shpirt që e ki me dalë, po nëse 100 shpirta t'jep Zoti dhe një nga një të dalin nga trupi jot, une të shikoj, ama nuk jam i gatshëm me lon fen edhe mu kthy në paganizëm si shkak i këtij kërcënimi. Ti ajo nëna me din se a han, a pen, a hen nërhi, a nuk hen, une 100 herë me të pa të jep shpirt, nuk kthehna nga feja, nuk e braktisi dinin, nuk e tradhtoj imanin. Nëna e tij e dinte se sa është i sinqert Saadi, sepse kishte pa me vite të tëra sinqeritetin e tij në raport me te. Sa ka qenë i kujdesshëm, i mëshirshëm, i butë, i respektueshëm dhe kështu me radhë. Dhe tash e pa ndryshimin që ky djalë jam, kur thot diçka ka për me. Dhe nëna e tij e uli kokën
dhe u largu, dhe u kthy në jetën e saj normale. E pa që imani i Sa'd ibn Abi Waqqasit radhiyallahu anhu është i pathyeshëm dhe nuk pranon asnjë lloj kompromisi. Dhe kështu do të më qenë imani. Dhe kështu është realisht imani tek ata që e kanë shiju atë. Unë jam i gatshëm çdo gjë tjetër më ta bëj çefin ty, ama jo të çështja e fesë. Dhe si shkak i këtij qëndrimi të Sa'd ibn Abi Waqqasit me nënën e tij, zbriti ajeti kuranor ku thot Allah azza wa jall wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana. E kemi këshillu njerin që të cilët mirë me prindët e tij. Pastaj Allah azza wa jall përmend në surën Luqman wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi ad-dunya ma'rufa. E kur prindërit e tu dëshirojnë që ti të më bësh mua ortak. Allah po thot, dhe kur prindërit e tu të shtyn ty që ti të bish në shirk, që ti bësh te Allah të zgjel ortakri, që ti të bish në paganizëm, fala tuti'huma, mos i ndëgjata, wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, ndërsa në çështjet e dunjas sillu me ta në formën më të mirë. Wattabi' sabila man anaba ilay, dhe ndishë rrugën atyre që janë strehu tek ne. Ky ajet zbriti si shkak i qëndrimit të Sa'd ibn Abi Waqqasit radhiyallahu anhu ndaj nënës së tij. E që Allah azza wa jall po e tregon qartazi se ne kemi urdhëruar birin Ademit që të cilët mirë me prindërit e tij derisa ata të mos e urdhërojnë njeriu besimtar me mohem të Allahut, me braktisje të obligimeve, përderisa ata nuk kërkojnë nga te që të heqësh dorë nga imani. Kur kërkojnë diçka të tillë, fala tuti'huma, mos ndëgjimi ndaj tyre është obligim. Dhe ndëgjimi tëna, Allahu na ruajt në këtë çështje mundet me qenë edhe dalje nga feja. Pse? Sepse Allahu kërkon që ti ta besosh atë njët vetëm, e jo ta adhurosh dikën tjetër. Prindërit kërkojnë që ti ta adhurosh dikën tjetër, të kthesh në fenë të parëve. Në çka? Në adhurimin e gurëve dhe drojve, në adhurimin e djajve. Fala tuti'huma, nuk ka ndëgjim. Apo Allah të ka udhëzuar në namaz dhe e ke gjetë prehjen shpirtërore dhe kënaqësinë e zemrës, dhe të trupit, dhe të shpirtit në qëndrim para Allah të Zogjel. E që namazi është praktikisht tauhidi. Ne jemi ummet i tauhidit, që feja jonë bësht e ka çështjen e njëshmërisë, çështjen e monoteizmit. Namazi është shpërfaqje e këtij tauhidi. Dhe është shtylla e fesë. Të thotë le namazin. Nëse më ki munon, nëse më dënë mu, nëse kështu, apo të kërcënon, nuk ta bëj halal këto, nuk ta bëj halal këto, përderisa ti falësh, le namazin. Fala tuti'huma, nuk ka ndëgjim të nënës, as të babës. Sepse ti je duke ndëgju diken që është sebeb, ndërsa je duke e thy fjalën dhe urdhrin e atij që të ka kriju ty, po edhe këtë sebeb. Ti ke ardhur në dunja si shkak i prindit. E kush e ka kriju atë prind? Kush e ka kriju prind? Kush i ka jap atë mundësi që të vinë deri tek ti, deri tek një fëmijë? Kush është ai që ka kriju fëmijën? Kush është ai që kujdeset për të? Ti ke hak më të madh ndaj Allahut krijuesit dhe jo ndaj dikujt tjetër. Për këtë shkak fala tuti'huma, nuk ndëgjohet krijesa kur ka të bëjë me shkeljen e urdhrit të krijuesit. Sidomos jemi duke folur për fundamentet e mëdha, për çështjen e besimit, për çështjen e namazit, për çështjet të cilat janë fundamentet të fesë Allahut Azza wa Jall, nuk ka ndëgjim të askujt kur ka të bëjë me çështje të fesë apo të fundamenteve të saj. Dhe nëna e tij pranoi, po them kushtimisht, humbjen dhe u dorëzu para vendosmërisë së Sa'd ibn Abi Waqqasit radhiyallahu anhu wa arda.
Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu vazhdoi që ta promovoj me krenari islamin, fenë e tij. Dhe pastaj erdhi periudha e sfidave dhe vështirësive në pjesën e parë të pejgamberisë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, saqë vetë Saadi tregon, thotë, me na paspa neve shokët e Muhamedit alaihi wasallam në ditët e para, në vitet e para të shpalljes, që na patën izolu me kaset në atë luginën ose në atë kodrinën e Shi'b Abi Talib, kodrinën e Abu Talib, mes gurve dhe shkëmbinjve. Thot, aty kemi qëndru për 3 vite, shumica nga ne nuk ka pas shka han, përveç se disa rranj, apo disa deg, apo disa gjethe të asaj që gjindet në shkretin, sa që pa të ndryshu dhe fizionomia jonë nga uria dhe nga vuajtjet. Saadi ka qenë nga ata që ka marrë pjesë në këto vuajtje dhe në këto kohë të vështira, kur Muhamedi alayhi wasallam dhe besimtarët u patën përzon dhe largu nga Mekke dhe patën qëndru për 3 vite të tëra në Shi'b Abi Talib, në atë kodrinën e Abu Talib, që nuk kishin asgjë përveç se nëse dikush, po them kushtimisht, pranonte fshehur azit, ja u bi 1 grosht ushqim, e që sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me ditë të tëra nuk hanin dhe nuk penin asgjë, por nuk pranun asnjëherë që ta tradhtojnë këtë rrugë, edhe të tërhiqen nga imani dhe besimi në Allahun azza wa jall. Edhe koha e hijretit dhe Saad ibn Abi Waqqas bëri hijret për në Medinë, saqë ka qenë nga muhaxhirët e parë që ka bu hijret për hir të Allahut azza wa jall dhe kishte arritur në Medinë nga të parët e sahabëve. E pastaj kur arriti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, bëri atë vëllazërimin mes muhaxhirëve dhe ansarëve, dhe Saad ibn Abi Waqqas u vëllaznu apo u lidh me vëllaun e tij nga ansarët me Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Do thotë Saadi me Saadin. Kë nga Saad ibn Abi Waqqas, nga paria e sahabëve, nga elita e tëne, me Saad ibn Muadhin që ishte nga udhëheqësit e Medinasve dhe ishte nga sahabët e ndershëm dhe nga të mëdhajt e sahabëve, për vdekjen e të cilit ndodhi një çudi e madhe, u dredhë dhe arshi Allahu subhanahu wa taala. Saadi pastaj vazhdoi, Saad ibn Abi Waqqas vazhdoi në Medinë tjetë pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të merr pjesë në të gjitha betejat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të ketë hise në krejt të mirat dhe begatit që Allahu azza wa jall ja dha Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si shkak i fiturave, i bereqetit në davet dhe kështu me radhë, dhe Saadi ta merr një privilegj, ta fiton një nderim nga pejgamberi alayhi salatu wasallam, duke thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam Saadit, Allahumma stajib li Saadin, o Allah, praneja duat e Saadit. Dhe Saad ibn Abi Waqqas qysh nga ky moment hyri në kategorinë e atyre robëve të pakt të Allahut azza wa jall që duaja i pranohej. Saad ibn Abi Waqqas me konsenzus të sahabëve dhe të tjerëve ka qenë nga njerëzit që ju ka pranuar duaja dhe ju ka nërujt atij që mos po bën dua ndaj diçkafit apo ndaj dikujt se duaja atij pranohet. Apo saqë ka ardhur në disa transmetime që një ditë disa sahabë kanë debatuar për një çështje me Saadin, edhe një farforme sikur se ja kanë lënë fajtor Saadin. Dikush ka thonë, këshireni mos po e lëviz buzët Saad ibn Abi Waqqas po bën dua kundër neve edhe shkatërrohemi se duaja atij pranohet. Dhe kthehen tek ai i thonë, kena bu hajgare, na bën halal, fillojnë me marrë me të mirë që mos të bëj dua kundër tyre najsan, se duaja e Saad ibn Abi Waqqasit radhiyallahu anhu ka qenë dua e pranuar. Shikues të dashur, për të përmendur pjesën tjetër të jetës së Saad ibn Abi Waqqasit, dhe për të përmendur rolin që e ka pas qoftë në kohën e Khulafa ar-Rashidinëve deri në momentin kur ka ardhur vdekja e tij, për këtë pjesë do të vazhdojmë inshallah pas një pauze të shkurtër.
Shikues të dashur, Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu në periudhën medinase qëndroi pranë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe mori pjesë në gjitha betejat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bila dhe shquhet se personi, njeriu i parë që në rrugt të Allahut azza wa jall gjujti me shigjet. Apo dhe qëndroi pranë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam deri në ditët e shlirimit të Mekkës, dhe kur pejgamberi alayhi salatu wasallam me sahabët hynën dhe e shlirun Mekkën, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mbajti fjalimin e tij në Mekë, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u kthyn me ta, dhe u kthy edhe Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Pastaj shkoi pejgamberi alayhi salatu wasallam në haxh, dhe shkuan sahabët me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në haxh, dhe u sëmu Saad ibn Abi Waqqas me një sëmundje të madhe. Saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vizitonte në Mekë. Dhe Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu mendonte se është fundi i tij. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasallam bënte dua që Allahu azza wa jall mos t'i merr shpirtin Saadit në Mekë, sepse Saadi edhe sahabët e tjerë nga Mekkeja e kishin braktisë Mekkën për hir të Allahut, kishin shkuar në Medinë. Edhe kur dikush bën hijret, shpërngulet nga një vend në një vend tjetër për hir të Allahut, parimisht nuk bën që të kthehet në këtë vendin e tij të parë që e kishte braktisë për hir të Allahut. Dhe pejgamberi alayhis salam thoshte: Allahumma amdi li ashabi hijratahum, o Allah, plotësoja u hijretin e shokëve të mi. Dhe i kishte ndalu muhaxhirinët që të rinë në Mekë më shumë se 4 ditë. Sepse e kena kryna me Mekë, na për hir të Allahut e kena braktis Mekën, apo tash jemi përqendruar në Medinë që aty për hir të Allahut kemi shku, nuk bën që të kthehemi mbrapa. Saad ibn Abi Waqqas çonte, jo si shkak i smundjes, po si shkak që mos po i vjen vdekja në vendin që e kishte braktis për hir të Allahut azza wa jall. Pejgamberi alayhis salam shkoi dhe vizitoi një ditë dhe i tha: Ja Rasulullah, po më duket që më ka ardhur xheli. Pasurinë tem krejt po e lë për hir të Allahut. Unë e kam veç një vajzë të vogël, nuk kam pasardhës. Po e lë këtë pasurinë tem për hir të Allahut azza wa jall sadaka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: O Saad, nuk bën që këtë pasurinë ta lësh sadaka. Tha: Ja Rasulullah, gjysmën. Tha: edhe gjysmën nuk ban. Tha: e thuluth, e një tretën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: një tretën edhe ajo është shumë bile, edhe një tretë është shumë. Ndëgjë mo Saad, më mirë është milon pasardhësit e tu të pasun që s'kan nevojë për njerëz, se sa me jep sadaka e pastaj pasardhësit e tu me qenë të varfër. Dhe i tha: o Saad, ndoshta dën Allahu e ti jeton gjatë edhe kime pas pasardhës. Saad ibn Abi Waqqas ka qenë të e prit, po them kushtimisht, vdekjen në vitin e 10 të hijretit, ndërsa ka vdek i fundit nga 10 përgëzuar me xhenet në vitin 55 hijri. Qysh i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndoshta don Allahu që jeton hala dhe ki pasardhës. Dhe është realizuar kjo fjalë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që Saad ibn Abi Waqqas këtë kohë ka qenë në Mekë. Kur është smu në haxhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka pas një vajzë, ndërsa kur ka ndruje Saad ibn Abi Waqqas ka pas 36 fëmijë. Do të thotë që kjo periudha ka qenë periudha që ka jetu për vitin 10 deri në vitin 55, apo ka pas shumë pasardhës dhe fëmijë dhe ka qenë i fundit që ka vdek nga 10 të përgëzuar me xhenet, apo ka vdek në vitin 55 kur i ka plotësuar 85 vite. Saad ibn Abi Waqqas është nga të përgëzuar me xhenet, që potencova edhe më herët, dhe është nga ata që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar për të se mburret me ta, dhe është nga ata që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar ose ka bërë dua që Allah m'ia pranoj këtë duat, dhe duat e tij kanë qenë të pranuara, dhe është nga ata që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë: e fliu babën dhe nënën për ty. Dhe kemi përmend që për 2-3 persona pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bëu e ka thënë një fjalë të tillë. Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu an në kohën e Khulafa ar-Rashidinëve të Abu Bakrit, Omerit, Uthmanit dhe Aliut ka qenë pranë tënë.
vetëm se në periudhën e Omerit radhiyallahu an ka marrë poste, ka qenë do thotë udhëheqës i Kufës, pastaj ka qenë para saj ka qenë edhe udhëheqës i betejave të mëdha, saqë ai ka qenë komandanti kryesor i muslimanëve dhe i ushtrive muslimane, të cilat kanë luftuar me perandorinë persiane të asaj kohe dhe kanë arritur që ta fusin në udhëheqësinë e muslimanëve një nga perandoritë më të lashta dhe më të mëdha dhe më të fuqishme të botës. Apo në betejën e Qadisiyes, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu ka qenë udhëheqës i muslimanëve që Allahu azza wa jall ka dashur në dorën e tij të shlirohet komplet tokat e perandorisë persiane dhe qyteti apo kryeqyteti tëne dhe pallati tëne, pallati i Kisras të bie në dorë të muslimanëve dhe Sa'd ibn Abi Waqqas i I pari që hyn atë duke lexuar fjalën e Allahut azza wa jall kam taraku min jannatin wa uyun. Sa kopshte dhe bahçe të mira i kanë braktis e Allahu i ka zavendësu ata të këqij me besimtar të mirë. Dhe gjithë pasurinë që e ka gjetë aty dhe i ka dërguar tek Omeri radhiyallahu anhu dhe Omeri radhiyallahu anhu është fascinu me bukurinë e arrit, të argjentit dhe thesarëve që i ka dërguar Sa'di dhe i ka thonë se me të vërtet këta njerëz janë burra shumë besnik që kanë dërguar pasuri. E Ali radhiyallahu anhu ka thonë ja Emir al-Mu'minin, ti ke qenë besnik dhe pasardhësit tu janë besnik. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu ka vazhduar të jetë në shërbim të Khulafa ar-Rashidinëve deri në periudhën e Uthmanit radhiyallahu anhu. Në periudhën e Aliut radhiyallahu anhu, kur kanë filluar trazirat me sahabëve, Sa'd ibn Abi Waqqas është nga të parët që është larguar nga trazirat. Dhe nuk ka dëshiruar që të jetë pjesë e fitneve dhe e periudhës ku ka pas paqartësi, e që ato paqartësi në disa rrethana kanë shkuar deri te disa luftime të mbrëmshme mes tyre. Për këtë Sa'd ibn Abi Waqqas është larguar dhe është një farë formë është izoluar në një fshat të Medinës, vetëm që të mos bëhet pjesë e sprovave, pjesë e telasheve, pjesë e këtyre fitneve. Dhe kjo padyshim që e ka ruajtur atë edhe pozitën e tij dhe kanë pas disa nga sahabët, sikurse Ibn Omeri dhe tjerë, e kanë pas si shembull të tënë Sa'din. Ka thonë Sa'd ibn Abi Waqqas i përgjigjur me gjëra dhe gjithë këto privilegje nuk po merr pjesë në këto trazira dhe është distancu, padyshim që na kemi shëmbulltyr tek ai dhe janë larguar edhe një numër i sahabëve nga këto probleme dhe nuk kanë marrë pjesë në këto fitnë që kanë ndodhur me sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu ka jetuar gjatë, do thotë ka arrit pjesën e khilafetit të Muawiyes radhiyallahu anhu, pastaj edhe atyre që kanë ardhur pas deri ose më mirë them në kohën e Muawiyes radhiyallahu anhu, kur ka qenë Abdul Malik ibn Marwan ose baba i tij Marwan al-Hakam, kur ka qenë udhëheqësi i Medinës, në këtë kohë ka ndruar jetë Sa'd ibn Abi Waqqas, i cili ka pas 85 vjet ose mbi 85 vjet. Disa nga bashkëshortët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë qenë gjallë në të kohë apo e që një numër i tyre kanë qenë gjallë, kanë dëshiruar që mos të kalën Sa'd ibn Abi Waqqas dhe të shkon do thotë tek varrezat veçse para se ta sjellë te shtëpia e tyre dhe gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam t'ia falin namazin e xhenazës dhe kështu kanë vepruar dhe pastaj kanë marrë Sa'd ibn Abi Waqqasin dhe kanë çu tek varrezat, është varros në Baqia, në varrezat e muslimanëve të sahabëve në Baqia al-Gharqad, për cilët ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kushdo që vdes në Medinë dhe varroset këtu, do të jem dëshmitar apo ndërmjetësues tek Allahu azza wa jall për ta. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, qysh nga dita e parë deri në ditën e fundit të jetës së tij, e kanë ndjek të njëjtën vijë. Nuk ka pranuar që të bëj kompromis në fenë e tij, po gjithashtu nuk ka pranuar asnjëherë që ta njëllos fenë e tij apo besimin e tij të pastër me diçka. Për këtë edhe në kohën kur sahabët kanë pas disa probleme të mbrëmshme, është largu
dhe e kanë ndjekë rrugën e hershme, rrugën e vjetër, kur s'ka pas probleme dhe paqartësi. Apo. Dhe kjo ka shkaktuar që Saad ibn Abi Waqqasi të jetë i pastër në çdo aspekt. Dhe të ketë çdo kush që dëshiron ta ruajë fenë e tij shembulltyr tek Saadi. Qysh e beson njëri Allahun azza wa jall pastër dhe mirë dhe sakrifikon dhe flijan, dhe pastaj si sheh trazira, qoftë edhe mes në atyre që ti i ki pas shok, si sheh se ata janë duke marrë pjesë në disa probleme, në disa procese, në disa punë jo të qarta dhe kështu me radhë, largohesh vetëm dhe vetëm për ta ruajtur fenë tonë. Këtu kemi nevojë që secili nga ne t'i flasim vetvetes. A jena nga ata të cilët kemi këtë stabilitet në iman dhe në fe? Dhe gjithashtu, a jemi nga ata të cilët largohemi nga çdo paqartësi dhe ecim vetëm në rrugën e qartë dhe të bardhë, po them kushtimisht, që nuk kanë të errësirë. Saadin e kemi shembull, radhiyallahu anhu, që me qenë stabil në fe dhe mos me pranu kompromis dhe mos me ra në ndikimin e emocioneve dhe kërcënimeve dhe joshjeve, dhe e kemi shembull gjithashtu që të mos bëjmë pjesë e klaneve, e problemeve dhe të distancohemi nga tu. Pa marrë parasysh se kush është ai që thret. Apo thret në bashkim të muslimanëve? Po, unë jam me ta. Jo po thret më nda se këta janë këse edhe ata janë ase. Jo. Unë jam me ata që thrasin në bashkim të muslimanëve. Jo po thirrin diçka tjetër, në distancona se ajo që më lidh me besimtarët është Islami. Ajo që më donë më konë diçka tjetër në braktisjat sebeb të ndarjes, sepse wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu është kërkesa e Zotit tan. Ka punë që të gjithë për litarin e Allahut azza wa jall dhe mos u përçani. Atëherë çdo shkak që më çon dhe më shpije drejt përçarjes, unë e braktisi. Këtu le të jenë disa nga mësimet dhe këshillat e Saad ibn Abi Waqqasit radhiyallahu anhu për që të gjithë ne, dhe me të përfundojnë këta që janë të shquar me emrin të përgëzuar me xhenet. Edhe pse edhe një numër tjetër i sahabëve janë të përgëzuar me xhenet tërthoras jo direkt, por indirekt, sikurse Bilal radhiyallahu anhu, sikurse do të thotë Thabit ibn Qais ibn Shammasi, apo disa të tjerë prej tyre, Haseni dhe Huseini, nipat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo Fatimeja, gjithashtu edhe Ukasha ibn Mihsan, dhe të tjerë këta janë tërthoras, janë përgëzuar me xhenet. Ndërsa ata që direkt, po them kushtimisht, emrat e tyre i ka lidh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, filanin është në xhenet, këta janë 10 që fillojnë me Abu Bakrin, Omerin, Uthmanin, Aliun, Abu Ubaiden, Abdurrahman ibn Aufin, Saad ibn Abi Waqqasin, Sa'id ibn Zaidin dhe Talha dhe Zubejri radhiyallahu anhum. Këta janë 10 të përgëzuar me xhenet që folëm shkurtimisht për jetën e tyre dhe duhet që të mësohen emrat e tyre, dhe duhet që të mësohet edhe më detajisht jetë përshkrimi tyre që të kuptojmë se njerëzit që kanë jetuar sipërfaqen e tokës dhe kanë ngrënë ushqim dhe kanë fjet dhe kanë punu, po them kushtimisht, në dynja, çka kena mundësi me nxjerr nga jeta e tyre si mësime, edhe me kuptu se ka mundësi njeri me qenë i përgëzuar me myshde nga pejgamberi se është nga banorët e xhenetit dhe me jetu në jetën e kësaj bote, çush ka jetu dhe çka kanë qenë tiparet e tyre, çka kanë qenë adhurimet e tyre, çka kanë qenë veprat e tyre, duhet që të na ngjallën tek ne një dëshirë për me studiu dhe me zbulu ato që t'i ngjasojmë atyne. Allah azza wa jall qoftë i kënaqur me ta, edhe na bëfë neve që t'jemi në rrugën e tëne e që të arrim kënaqësinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Me ka që përfundoj, wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad.